Të prezentoj me të ftuarin që ka zënë dhe në studio, mund ta konsideroj edhe ta prezantoja si shefin më të mirë prej krejtëve dhe jemi në studio me zotin Fundim Gjipali. Përshëndetje mirëse erdhe. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në ftesën, kënaqësi. Faleminderit gjithë që gjetët kohë edhe erdhët në studio, sepse e dim që jeni shumë të angazhuar. Radio televizioni është shtëpia jonë. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Ka një ligj shumë interesant i cili thotë që nuk e di nga e ka burimi, po e kam dëgjuar në rrjet që nëse ti takon dikë që ka takuar dikë tjetër, zëres edhe ti e ke takuar. Kështu që Zoti Gjipali ka takuar dje Zelenskyt, zëre se e takuam dhe ne se shumë e vështirë për të bërë një foto, di që e ka të pamundur gati hermetik për të bërë fotografi, po si e binde për të bërë një fotografi me Zelenskyt ndje? Jo, bisedova në fund të drekës, që e shkova me përshëndet, dhe aty lindi ajo ngrohtësia dhe kur, do më thënë, nuk u lejon dhe askush s'ka bërë foto përveç fotove institucionale nga private. Unë ja kërkova në një moment, a i më tha, okej, dhe i tha dhe eroje dhe që mund të vi. Dhe kjo ishte, besoj, edhe për faktin që mbeti shumë i knaqur nga gjitha, shioj. Na tregu pak si shkoj dreka dje. Dreka shkoj shumë mirë, kam gojja eksperiencë me këto drekat institucionale, edhe në Itali edhe këtu. Do më thënë, gjoja që ishte më ndryshe nga tjerat ishte çështja e sigurisë aty që ishte... Qëfar kuptojnë me këtë? Që do të thotë që ishën të pranishme edhe në kuzhinë? Në gjithë lokalin, në gjithë ambjente. Edhe të ingredientët, besoj ka pas një kontrol maksimal. Aty po, që në kontrolën këshu në distancë, po. Ushimi nuk e provuan para prakishë? Oke. Siguri e lartë. E provuan, mua së më gjedi gjodhe. E provuan, shefi kryesor. Këni që ju në testi parë? Kishte siguri vetëm nga forcat shqiptare, apo kishte dhe ukrajinase? Forcat shqiptare. Në nivelli atyre shqiptarve është kërqa i lartë, besoj që ka nevoj për rëfurcime nga jashtë në teren. Zoti Gjipali, po, nga nga tjetër, sa me përgjithsi ju veshi ky angazhim? Ju sigurisht jeni marë edhe me darkat në nivellet edhe në gjashme, edhe me herët, por të vuj në një lojshëtësimi... Po frasim gjithmonë për një person që është vendi ti është në luft. Dhe... Po përgjithsi që është bërë dhe personaj i momentit nga gjithë, nga mediat, nga situata. Dhe ishe emocionuar se për personin që erdi, dhe edhe për çështjet e sigurisë, përgjësia nuk është e letë. Sepse gjë e parë është të koordinosh gjithë që gjërat që këtë mirë, sepse nuk ishte vetëm prezenca e Zelenskyt dhe delegacionet tjera, po ishin dhe ministrët e jashtëm që ishin gogja, qoqërusit, rojet, që gjithë për këto është që bjërë ushim.